Qënër. Ç'bëni, jini mirë jini. O profe. Ore për çka qenë? Shifni çuna se kam telefonin në këtë adresën e profesorit e kam unë, kam profesorin këtej, kam telefon tjetër. Do ta përdor unë adresën tënde ca ditë. Çfarë më dhon ti? Po përdore be ça të duash, ti e di. Si të duash be. A mos prishet puna. Po jo, e çfarë punë do më prishet mua? Mos e rruj kalamarin për kokë të plakës. Fole fole se s'le do të s'ke s'ke komente varikari. E, mirë, mirë, po si mblidhen çunat e gocat direkt, bam, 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 bam. Ça thonë çunat e gocat? Çunat e gocat thonë, ore, pe çka qenë, po ku je, ua, brother. Ore, krokodile e dëvi, po ku jeni se na ka ikur piçke e mendjes për kokë të plakës. Ça thotë ti këtë tankë toku? Ua Pablo, Gjesi është këtu. Ua Pablo, ku je për kokë të plakës na iku piçke e mendjes. Era është këtu. Pala Erës. Është këtu. Kush është? Dope, Era, Gjesi. Dope. Dope, Ori. Fata për gjithë. Çuna burra goca gra. Las bëjnë, thot, u babale, thot, Senka, thot, u babale. Ure. Ky me flamurin anglez, vlla, ky është shoku na... Na shoku, a e di kush është. Ere, ku je ti, anglezo? Keti. Doli e shoku nga burgu, ça bëri, ku vajti, i thej. Të fala bëj bale, thot ky Legends. Të fala bëj gjithë. Të fala keni të gjithë çuna dhe goca. Ai ke dhe nuj balenës, thot Pablo, o peshka qenë. E di unë kush thotë këtë nuj balenës. Ure Pablo i ke dhënë ujë balenës o për kokë të plakës na iku piçke e mendjes. Ka ngordhur kalamari, u brada. Ka i kalamari për les kari. Na ke munguar shumë, thot Pablo. Po Pablo, i thoja dikush, ose kishte marrë plakun telefon anej, i tha merr pak telefon, po s'kam ku e marrë edhe. Po me regjistron numri e karin ti dhe hy ha. Avion. Dhe me marrë thanë telefon me konfirmu e. Kari në pillë, vlla. O dope. Dopja Ça bën dopja, ça thot Amerika, o dopja. Shkunde kalamari, thot dopja. Po ça të shkuzo, ka ngordh kalamari, o për kokë të plakës. O e zotin Qelën, ku e ke, zotri? Ka do? Zotin Qelën, ku e ke? Po a pilaf. Po a pilaf? Po. E, kur dhe e mutit, akoma s'e ka maruar atë kaposhin e. Shpërndajani live-in zotit Qela. Ja t'ja çojmë, ja t'ja çojmë live-in zotit Qela, po s'e di a do na vi ose ishte duke ngrënë pilaf. Hante pilaf. Po, kam pa një, kam pa një meme dje, valla. Ça kishte i zoti Qela, valla, që iku ashtu, valla. S'është mirë, o vlla, s'është mirë, për këtë betojmë s'është mirë. Ka filluar zoti Çela të kohët e fundit e ka ulur shumë kokën, apo? Po s'e di, vlla, mban kokën ulur poshtë, po nuk e di çka kërkon me kokë ulur. Po s'e kuptoj, dhe ulet e gjujnë. O babale. Oh, ku je? Ku je, burrë se i mungo TikTokut, ja qifsha nonën. Ku je dhe unë be fare qifsha Ta ke bo, si ke qenë. Rob të kam pyet profesorin për ty, për kokë të narës, nuk e di a të ka thënë. Më ka thënë, të them drejtën më ka thënë, apo thënë. E kam thënë si është, po që nuk si s'ka s'mu Po, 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 pyet shumë të tim privat, për shembull, më thotë ky mua, kupton? U babale! Oh, e di djali. Levis. Po Çela jam, o basha. Ky është Levis Po ku Goshta. je, basha? Po ku ti jam në burg apo ku do jem? Qa bën ti? Tyre, mos pa qemi, qa ke ti që na ngacmon ti? Ore vlla, jemi këtu për të dhënë atë. Po të prapë ti me Kozaku mos ta gjemi çka ke që na ngacmon një këtu të punë ke ti valla ke 7 Po, vjet të po, punës për këtu ty. Kozaku. Qa ke ti që ngacmon? Ka bërë një gabim aty Po pa pa Pablo. se, o ti, Klevis. Se vetë shkruan andej na njerëzit ti, jo menaxheri e kështu. Qa ke që më ngacmon? Kush- Apo do të kush të ka vi thënë all in menaxher? direkt unë pastaj, edhe të të marrësh Kush bythën ka me thënë dorë. menaxhere? Kush ka Do thënë të vi dhe të menaxhere? them madhe të marrësh dhe karin. Ore, kush ka thënë menaxhere? Avash, avash, Ti, ti. Klevis, hapeni çik kamerën, hapeni, çi keni këto muhabete. Unë menaxherja? E, është Më vdek familja menaxhere se kam përmend. Piçkë, mo lozde me dënime ti, ta fuqa në vrime. Si e pas lekët ti, piçke e mutit. Lekët Ço e kam vetëm marrë ti bie Fabio shyli ti, Lala. shkordate. Lekët i kam marrë Fabio Lala. va. Për eh, Ore leri Klevisin çunat, o s'ka. ti, o ti, leri çunat, çunat i dhanë lekët, po ti. Se i ka dhënë gjithmonë ti, valla, vetëm të marrësh jeti për të dhënë si jeti. Po Klevis, po avash atë qipsha udh, pse këtu e kemi Kozaku. Prit flasin çik babalja, o djali. Vetëm të marrësh Baba, jeti baba, të baba, o Klevis, baba. pa e qipsha motë, gomja, ore, atë 500 që ti më sjell te më vetë, më ke 500 që borxh për vetërimu, më më. Oh, Kush prit të rregullohem me babalin. Ti, e? Oh. Pas ke borxhe Klevis. O, profesor, më më që 500 që borxh më Ore vlla, o Klevis, po hape kamerën. si djali. Qi si bën ky se ky kozak mos ta qe mirë se gjëja me demek se dërlliu. Ky si jep, si jep shi lekët Ore çash ti, pse kokën. çka ke dhënë ti babales? Më thuaj kaq. I ka Hape 500 kamerën, mos ta babales, qemi, hape kamerën. edhe 500 Fabio Dushku. Edhe 500 Fabio Dushku. Po, Oh, oh. 500 euro borxh. Se tha dhe Kozaku? O, Kozak, edhe ti 500 Po, euro po, borxh. 160 euro borxhe. Nuk i 160 njoh, euro? Po, po. 160 euro. Ore, Levis ky që Çela keni pas ka borxh më di. shumë. Po ky pas ka Po borxh kozak madhe. qa ke bro. vlla, të ka rënë fama aty vlla, do famë në neti? Ore Jo, unë jo, ky unë ka, ore, e ka, e ka borxhe shumë më vara ky, Kozak, ka probleme djali. ka Po probleme. kozak, A vlla. qa ke, të ka rënë fama djali? Po s'më ka rënë famë, unë erdha bëra muhabet me babalen këtu me profesor. Po qa erdhe, erdhe dje te profesori aty te te live te te. Po, pse i ke dje nga E, jo, mirë, mirë, po profesori? prit një herë, ti, o Klevis, prit një herë, prit ma bete keni. O, vlla, prit edhe unë puta tu të flas tash ti fillon me ato ma bete të tua, ti, na Po, Mirë, po, bale, po. mirë, Po, na bete po jo. Okej, qa ke bërë opa bale, si të kam, si të Aty, kam. aty e ke Kozakun prapë shumë. Po mos ta që Mirë, miu thot. këtu është. Hiç, çfarë do bëjmë? Hiç, ja rrim. Çfarë bën ti si e si ka ta? Mirë është jo. Qa ke bërë ti? Ke fol me familjen? Po pse bën gabime ti, o vlla? Qa gabime është valla? Po pas dje i me me unë, kisha fut kisha në live me këtë, me Fabion, me Nazarin, dole nga live. Pse dole nga live ti, o? Pse çosh ata tavolinat? Po, u çua nga tavolina babale, për zot. I çosh ata Rritje, tavolina. mos ta qemi. Kritika Po, nga burgu. Do kritika ki, po me i- me i- me i vesh i ynë, me i vesh i dalin këtit. Aty aty ti hynë si datë fare më duket. Qa ba bale që është. U ba bale, po pse i bën qefin ti mos ta që miu? Po çuna shpërndani pak Ka lajmin. vlla, pse i bën qefin ti se të do, mos ta që Njëri miu. të bën qefin edhe ty. Edhe aty edhe ty edhe profesorit. Edhe ju të më bëni qefin mua. Ti mos i bën E, qefin ore njëri ti vlla, po ku ti si jep bën gur për qefin, çfarë po do. kokën? Kozaku si jep gur për çfarë kokën? o? Mba mend kur erdha atëherë në Vlorë që Jo, të dhash mua 50000 mua lekë. më ka dhënë gurej. Mba mend Ta kur bëre erdha në ti Vlorë ore. atëherë që të dhash 50000 lekë. Qa Ke bëre dhënë o 50.000 kozak? lekë Klevis? I, i dham 50000 lekë erdhi atje ama. Mashtrus. Kush dha Daj, 50.000 jo, lekë? Ku isha me Po, Klekin jo. atëherë. Edhe ti, Po here për kokë plakës. E, ore, e, unë. ti ke frikë nga ja jote, Ti s'dile në ka hoteli, o, djale. Ju S'dile në dhash 500.000. hoteli, o, djale. Fala Petro Stas. Fala gjithë çuna dhe goca. E ke marrë vesh o ti babale? Ka O babale, filluar, ke marrë vesh ore. ka filluar kurmarin djali. O babale, ke marrë vesh vlla. Ka O filluar babale. kumarin djali. U babale më Jo, dëgjove jo. mirë. Për zotin, kam ka ardhë Dale foto që ja. ti, mos ta që mirë. O babale, ke marrë vesh vlla. O profesor, do ta çojnë privat. E vlla. shih E, Kozakut mora, bythët mora, vlla. mora, I kanë çarë tapën e bythët o babale Kozakut vlla. Gjo, gjo, çfarë thot babale, gjo. U babale, i kanë çarë tapën e bythës Kozakut vlla. Gjo që thot babalja, gjo e, po lëre një. Jo që i kanë qarë tatë në bythë, po zakut, po i kanë shku në lesht e bythë, në gjithë Ore, gjoj njëherë babalën se po të flet, o, debil, gjoje, pastaj fol. U babale! E, o, zoti Çela, pi të pastër apo të përzira? O, baba. Po zaku pi, vlla, unë s'pi bre. Pi, piti, e ditit e vivi la vita. Kujtou pak. Si si është vlla që. Kujtou te vivi la vita, kujtou. Sa, Kujtou. sa e ke pas marrë 05 në këtë vit? E merr atje te 21-shi, vlla, nuk, nuk, nuk ndron dorë. Mba një dorë. E, Ky po, po sa e zaku merr? është i shkundër shkari në kokë direkt, vlla, pa kështu direkt. Te goditje vlla. Sigur ja shkund me salçiçe në kokë. E, I ka ikur. herë tjetër, herë tjetër ika te Lauria se se ka një shok o zaku ta e falas. Po, për zotin, i kam thënë, po s'vjen. Kam hedhur një story ku thot Luana Vjollca, nuk e di a do ketë kokë ky djali, thot, aq i zën do jetë. E di si do të dalë unë dy la. Për, për zotin Çela. E, Po zak, e di si do të dalë unë dy mos ta gjeni. Si që dola atë ditë te parkingu që po parkoje makinën kështu, të ka do të kap na koka kështu direkt. Pa pa flokët. Ti më ke dalë mua te Ti që i bën ato parkingu. kokën me llak e bythën me shllak. Unë un po takova Pa, pa, atje do koka do të kap kështu do si të çoj të kurva, mblesh si karakur, cigare me që rob je. shtëpie. Piçke mutit. Mos Kur bëj gabim tako- të më ngacmosh më jo shefja, jo kështu, jo menaxherja, jo kështu. Është Nuk herë e e fundit. përmenda menaxherin unë fare vlla. Është herë e Kanë fundit, bërë. se edhe kur isha në live tani me Ore ato thash goca, pyete a ka tash menaxhim. Komentoj aty se doli komenti. Është herë e fundit se Pse, ke o, bërë ke, ke shumë filluar mirë. mban menaxheri për live-in. a? Herë e fundit po do të djegi por do ta përcolloj bythën. Po të të flet lajmëroj, babalja. se unë po s'bim Po, qa, po, unë po ngacmoj me Kthej përgjigje. Për plakën, po ta kesh menaxheria plakën. E kupton? Se e te Po pronti. mirë tash se kot ta lidhi. Po mirë të rri plaka aty edhe ruan e bën s'ka ndonjë gjë po. Po atë e kam thënë, unë s'e kam ofenduar. Ore Po, lere po, po, babalin po, ty, po, po po, të pyes, po të them ty, Ore lere babalja, babalin, gjon po të them ç'a ty, thot? ore, mos ta qemi. Nëse e menaxhon, thot nuk ka ndonjë gjë të keqe. Ore lere babalin, po të them ty, ty. Ore kthej përgjigje babales. Do Pse si be. kthe Ti, babales? o ti, mos ta Ore, qemi, po ti po mirë, të flas ku me je ty. ke njerëz të tu familjare, po s'za thuaj, e kupton? Është është gjon ç'a thot. Mikaela. Ore po flas me ty, o, dëgjon apo jo? Ore po të flet ai babalja. Ore lere Ore, atë ti po vlla, po flet të flas me ty. po po flas edhe unë, re. Po flet dhe babalja, o dëgjoje bu. O babale, lere Zoti këtë, Çeta. mos ta qemi unë, o vlla, për zotin. Le zoti ja shkun lesht e bythës me gjithë kohë të kokës. O vlla, unë Ku s'kam do të thënë. shkush të pyet? Ku e di ti që ka lesh bythë, e ke parë ti? Po ka lesht e bythë djali. Pse bythë po zaku shef ti? La menaxh. O Djali Klevis, do të bëj dhe loj. Ore, o Klevis, mos e ke ndërruar destinacionin, çun. më ka Dhe ta ti ardhur, paguajnë, ky është eh, më ka ardhur një foto o ti babale e re. Qa foto vlla? E pyet Klevisin. Jo, jo se bëj shakan, po zaku është djalë i mirë, vetëm se i ri çik lirë, po. La Arena vaj, La Arena. Qa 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 foto ishte ajo? Pyet pyet e Klevisin. O ekzotik. Është djalë i Ka mirë. filluar eh, bixhozin djali o vlla. E, Ka filluar bixhozin. Po po. E, po ka filluar malli dhe bixhozin hiqin nga shoqëria se s'keni çdo më. Ue, Që se ke bërë të dyja Klevis. Largovi si ti na droga. Largovi si ti nga droga. Ti shi filluan gjitha. Aj, aj, aj. S'ka gjë gozak se ti do të hash, do të ham këtë vlla. Ç'ke, mos e vri mendjen. Po mirë provoje ti do ta Po shikosh. s'daj as profesori, as babali, as një. vlla. Ti do Po të mirë hash, mos e vri provoje mendjen. ti. Klevisi, Qa- po, Tregon lali ti ç'ke ti, mos e vri mendjen. Ndonjë ditë Po do ti do t'i shkulesh rastisim. të bythës, me gjithë rreshtë e kokës. Unë nuk po të shaj as nga as po të ofendoj as familjen. as Okej, nuk po bëj vazhdo, shaka. jepi ti ç'ke ti. Ti se nuk e mba dot presionin, mbo dhe mua Po mirë shaka. se ta tregojnë lali impresionin, ti mos e vri mendjen. Unë kur të kap të thash, do të tromaks. Po ti po të kape ta ha karin Qa ti. foto për ka bërë me presion? Ti ta ha kokën e karit, po të kape ti. Qa do të kapësh? Ti kapur je, që me sa herë të kam, Klevis. të kam pas tu bëllëm dorën se s'kam thënë lera vari karët. Po, po. E kupton? Ka pasur Kam pas Klevisin tu, Po dorën. profe, ty, tani ty. do të bëj një pyetje ty. Të kam dëgjuar mbrëm që çasi ke thënë këti. Si t'u çuar shumë nga tavolina? Më trego pak. Shi si bëni intrigant, qa intrigant i është. Ë? Duke marr parasysh, duke marr parasysh që u eksitua djali edhe iku në tavolina direkt. Djali është 30 kg me gjithë rroba. U eksitua O djali babale, dhe iku. iku dje nga tavolina profesorit. Ore, o, Klevisi, e kësituan live ti? E? I eksituan live-in mbrëmë? Si i eksituar live jo vlla. Ore babale, po ça ke edhe ti o vlla, por jo vlla ti. Lere këtë mustaqe mi, se ky është mustaqe mi. I, i eksituan live dhe më, po kështu, kështu dëgjova. E, u. Ça ka djali? Le se vuri para kontakun. Si si ky del gjë. Largohu si ti nga droga. O Maria. O kozak më nga shkari no bo bo. Nuk bën mirë, nuk bën mirë. Me gjithë topi. Po pra po po do do jap urdhër. O kozak mos e merr karin në live menaxheria pas. La menaxhimi pastaj. Ah, la menaxhimi po. Do bëj mirë droga do të çela. Edhe çik do djali po të lajmëroj. Po mi pa po ditën na këndi e di si të kam ty. Po droga. Dakor, nuk ka problem. Në rregull. Ja ku janë dhe këta publiku, janë 2500 veta, ja ku është dhe profesori. Edhe babali atje ku është. Vazhdo ç'ke. Mirë shpejt. Mirë. Vazhdo ti ç'ke. Pse s'ta mban me profesorin apo ke frikë se të rref si të Ore ti ti se ti po ekzagjeron, e kupton? Pse s'ta mban me profesorin? E pesi e pesi ta di do të rra me shpulla dhe. La la. La la. Lere çfarë do të pyesë ky bungallak po shaka. Po, po, Lere ça do djali. Po bënda shaka, ai nuk e gjë vetëm me shpulla. Ti ça bën ti ere, lere ça bën ti, ça bën profesori. E pe ça tha profesori. Lere ça bën ti. Ça bën ti, jo ça bën ti. O çuna komentoni të gjithë vetëm shtatat. Asnjë koment tjetër, vetëm shtatat. Po çuna komentoni të gjithë për Kozakun. O. Vetëm shtata, e din këtë. Komentoni të gjithë për Kozakun. Klevis mos e fut kot burrë, se të gjithë kemi lutë shtata, si shaka. Komentoni gjithë për Kozakun. Po mirë o Klevis, o, o ti babale, do, do të bëj një pyetje, pa ofenduar Klevisin, pa thënë asnjë gjë. Ku i ka çuar gjithë lekët që ka marrë? Ah. Një pyetje thjesht. Si? Ku i ka çuar lekët që ka marrë? Po rob shtëpie, nuk e di se nuk e di Kozak sa e mendoj që ku i ka çuar lekët Klevisi, po nuk e di se ku i ka çuar me thënë drejt. Mendimi im është që Ti të kam lekë ai menaxheri atë gjë vllai. Ça s'po bën ky Kozak për famën, s'po ja arrin dot. I ka rënë Kozak, i ka rënë fama djali. Ça nuk po bën djali për famën? E kupton? Është akoma me atë ky që ka pas atë të vjetrin që hiqit lekë, ju me atë. Të ka marrë një gjë ty un Kozak. Po. Babuç, ka frikë peshka qen. Ke marrë O moderatora, hiqi këta që më shajnë mu, o çuna. Në, hiqi këta. Ka frikë se i mbyll TikTokun ai aty, Kozak, po. Po kenarit. Mendimi im është që ka edhe ka ka lujt çik. Hajde stop. Stop. Edhe ka lujt, edhe ka lujt çik, po edhe edhe ka pirë pak. Pse ka lozur? Ere profesor, ça po bën? Vite çam. Ere buçi. Vite çam i fal. O Klevis, o Kozakar, o Babale, o Babale, o Kurazir. Si të kam? Mirë, o Babale, po era se pasaj abe nuk pjesën për ty e vlla. Po babuçare. Ere ça po bën ti e? Po ku je për kokë të plakës? Për kokë të plakës rrugëve, rrugëve jam. A ka ikur piçka mendjes? Po do ta gjej vlla, ku është? Pa e ka vjedhur Klevisi vlla. Ere prap ti e Klevis me këto vjedhjet e vlla. Ça vjedhje sot? Jo, ore, ça thot babali? Lidhje kam unë me vjedhje dhe ja fut kot babalja, do të shty kohën. Babalja të përqafoj se për ty u futa profesor. Babalja kuptohet aty kush. Ai përqafoj, përqafoj. O çuna gëzuar, o kozak. Rojt zot.